Përshëndetje shikues të nderuar. Klubi i prodhuesve të Kosovës dhe Bashkimi i prodhuesve shqiptar kanë kërkuar nga dy qeveritë që t'i largojnë barrierat tregtare në mes Kosovës dhe Shqipërisë, në të kundërtën, do të protestojnë në pika doganore. Për këtë çështje, por edhe për punën e doganës, i ftuar në këtë emision është drejtori i doganës Bahri Berisha. Në pjesën e dytë të emisionit do të ndjekim përmbledhjen e ngjarjeve ekonomike të javës që lan pas, e cila do të përmbajë historia rreth Agjencisë Ushqimit dhe Veterinarisë, ndihmat e Bashkimit Evropian për bujqësinë e tema të tjera. Fillimisht të ndjekim historinë rreth kërkesave të prodhuesve e më pas kthehemi me intervistën. Prodhuesit e Kosovës dhe Shqipërisë i dorëzuan zëvendës kryeministrit Fatmir Limaj kërkesat për të eliminuar barrierat tarifore dhe jo tarifore në sektorin doganor dhe hartimin e një agjende për njësimin e sistemit fiskal në aspektin tarifor dhe procedurial. Në të kundërtën, nëse këto kërkesa nuk plotësohen deri në afatet e caktuara, ata do të protestojnë në pikat doganore. Shqetësime janë shqetësime burokratike, për të cilat ka një kosto të lartë për prodhuesit e Kosovës. Ne besojmë që dy qeveritë kanë nënshkruar më shumë se 15 marrëveshje deri sot në mes dy vendeve, po kjo nuk po reflektohet në çështjen, do të thotë për shembull lehtësinë e shkëmbimit tregtar për produktet e Kosovës në Shqipëri. Po të data që ne kemi vendosur të dy palët e dy bashkimit prodhuesve duhet të jemi të realizueshme në të kundërt mbas të demi të detyruar që të dy palët të përdorim mjetet e tjera demokratike mbas dhe protestat për të bërë më të vëmendshëm të dy qeveritë tona në qëllim që ne të krijojë klimin e biznesit më të mirë dhe më të favorshëm. Zëvendës kryeministri Limaj i vlerësoi si presion pozitiv këto kërkesa të përbashkëta, derisa tha se dy qeveritë kanë për detyrë që të mbështesin krijimin e një partneriteti të fuqishëm të bizneseve dhe eliminimin e barrierave. Qeveria e Republikës së Kosovës me kujdes do t'i trajtojë kërkesa që ne i kemi parë, e jam i bindur që qeveria e Tiranës do të bëjë iniciativë. Dhe shkojmë dhe ne t'i përgjigjemi nevojës dhe kërkesave juaja, që janë nevojat tona, që janë nevojat e këtij shteti, këtij kombi ose shteti ose qytetarëve të dy shteteve. Lima i siguroi prodhuesit vendor se më nuk do të jenë vetëm, derisa paralajmëroi masa të njëjta me të gjitha shtetet, sikur do të veprojnë ato ndaj Kosovës. Ministri i Tregtisë Bajram Hasani tha se bilanci tregtar në mes Kosovës dhe Shqipërisë është 3-1, ku Kosova eksporton në Shqipëri vetëm 50 milion euro, ndërsa ky e fundit eksporton në Kosovë rreth 150 milion euro. Ai tha se janë duke punuar në mbështetje të prodhuesve. Zotër Berisha, mirëserdhët. Siç e kuptuam edhe në storje, vazhdojnë problemet tregtare në mes Kosovës dhe Shqipërisë. Prodhuesit e dyja vendeve kanë bërë kërkesë zyrtare nga dyja qeveri që të largojnë këto barriera, në të kundërtën do të protestojnë në pika doganore. Donse këto probleme janë të vendimeve politike. Shpesh bizneset kanë ankesa edhe konkretisht ndaj doganës për vonesat që po bëhen, pse nuk po eliminohen këto barriera? Thëmë, nga aspekti doganore, cila është përgjësia doganore, dogana e Kosovës ka marrë mjaft hapa konkret, praktik, me qëllim të lehtësimit tregtisë, që është një prej pikave tona më të rëndësishme. Edhe këto 2 vitet e fundit do të thotë kemi bërë korridorin e përbashkët tranzitit, me qëllim të elimimit të dyfisht të dokumentacionit. Kemi zhvilluar dhe më tutje procedurat e thjeshtëzuara, çka sot lirisht mund të themi mbi 60% e trafikut i cili vjen produkte me origjinë nga Shqipëria kalojnë përmes procedurës së thjeshtëzuar. Çka më kupton kjo? Që ata kanë një tretman krejt ndryshe në aspektin kohor dhe zvogëlimin e kostos administrative në procedurat e kalimit kufitar. Politikat e tjera dhe ato që janë, do të thotë, siç e poshtë edhe nga historia, tregon se ato janë mendime më të mëdha politike, të cilat ne si dogan do të zbatojmë atutje. Pavarësisht kësaj, bizneset vazhdojnë të ankohen edhe për vonesa edhe për birokraci tek dogana e Kosovës. Këto mund të jenë të përgjithshme, po ne do të bazohemi në raporte. Raporti i fundit i Bankës Botërore, i cili ishte për kohën mesatare të procedurës së zhdoganimit, tregoi që dogana ka avancuar mjaft mirë dhe është, mund të themi, një edhe standard evropian, ku koha mesatare e procedurës së zhdoganimit në import ishte 1 orë 37 minuta, ndërsa në eksport ishte vetëm 48 minuta. Kjo tregon se kjo është një kohë rekorde në zhvillimin dhe përfundimin e gjitha procedurave doganore. Ne nuk kemi diçka konkret të tillë, edhe ankesat nga Komiteti i Biznesit, drejtim doganës janë në minimum në çdo ditë më pak dhe më pak. Kjo tregon se ne kemi avancuar procedurat,
dhe për sa nuk kemi ankesa, ndërsa mund të ketë të tjera të cilat lidhen me politikat fiskale, ose politika tjera të kufizuese si që në licencë dhe ato që nuk janë në domenin e doganës, po janë politika që do të merë Ministritë Përkatëse dhe Qeveritë e dy vendeve. Kur jemi te importi, kemi pasur një deklaratë në kryetarit të kuvendit zotit Xhavit Haliti, i cili pa të bërë një deklaratë publike pikërisht në kuvend, nga foltorja e kuvendit, ku pa të akuzuar se gjatë importit të mallrave me akcizë po ndalen kamerat dhe rrjedhimisht po bëhet kontraband nëpërmjet rrugëve zyrtare. Fillimisht duhet të deklaroj ne si administratë doganore jemi jo politike dhe nuk i komentojmë deklaratat politike që cilat bëhen, është pjesë e Ministrive Përkatëse që të japin ato. Unë duhet të siguroj të gjithë që kufit e Kosovës menaxhohen bazë konceptit menaxhimit integruar të kufirit. Prezencë në kufi janë edhe agjencione tjera, si që këtë rast janë policia kufitare, edhe agjencione veterinës ushqimit me prezencë vet, po edhe dogana e Kosovës. Ne kemi krijuar një infrastrukturë të tillë të kontrollit si agjencionet përbashkëta, ku fillimisht kemi shkëmbime online dhonave me vendet fshini dhe vendet regjionit, që rrugën e servera dhe në Kosovë dhe vendet e BE-s. Kemi sistemin e kontrollave të pasaportave, kemi sistemin e regjistrit fizik të madrave dhe të persona në hyrje ndalje të Kosovës, dhe është një mekanizëm tjetër, i cili është quhet qendra kombëtare për menaxhimin dhe kontrollin e kufirit, që është me selinë e Ministrinë e Punëve të Brendshme. Kush i menaxhon kamerat brenda doganës? Dogana nuk menaxhon me kamerën në çështjet e kufirit, ajo është një qendër kombëtare, e cila është në kodrat e Ministrisë së Punëve të Brendshme, edhe udhëheqet prej një koordinatori nacional për menaxhimin e kontrollit të kufirit, që zakonisht është një zëvendës ministër i Ministrisë së Punëve të Brendshme. Po përpos kësaj, thash kemi edhe të tjera të vegla. Edhe kjo kamerë është një prej veglave që monitoron vendkalimet kufitare. Kur kemi trajtuar këtë temë edhe në lajmet qendrore, zyrtarët e Ministrisë së Punëve të Brendshme na kanë rekomanduar që të kërkojmë përgjigje nga dogana. Po thash, kjo është realiteti, edhe kjo është me listë veçantë të rregulluar. Unë e di që kemi pas shumë storje me qendrën kombëtare të menaxhimit të kontrollit të kufirit, që është Ministria e Punëve të Brendshme, jo për të hudhur faj, po kështu është realiteti jo tash, por që 5 vite. Ata janë kompetent për menaxhimin, për ndaljen ose mos ndaljen e kamerave. Ato janë prezent 3 agjencionet, është edhe policia edhe dogana e agjencionit veterinës ushqimit, po është jashtë kompetencat të doganës ose të policisë, po është agjencion i përbashkët, qendër kombëtare përbashkët. Jeni duke bërë kontrollin e cilësisë së naftës në kufi. Si janë duke ndalë analizat? Çfarë nafte po hyn në Kosovë? Ne që në aprill i vitit të kaluar është bërë kompetencat e dogana e Kosovës për kontroll të cilësisë të derivateve, gjithsesi për konformitetin dokumentar, po dhe analizat fizike. Bazë ligjit i cili na ka bërë këtë kompetencë, ne duhet bëjmë 100% kontrollin dokumentar, që ne kupton të kontrollojmë dokumentet, ai përmbushin kriteret sipas konformitetit. Deklaratat e konformitetit. Po. Dhe e kemi edhe analizat fizike që me licitacion i cili është fuqi kërkon nga 3 deri në 6% merret me bazë ditore, mostrat fizike dhe dërgohen për analizë në laboratorat e akredituar në Kosovë, apo në raste të dëshmta në superanalizë jashtë vendit. Gjatë kësaj kohe ne kemi bërë binimi e diçka mostra. Përqindja e kontrollave ka lënë mbi 6%, do të thotë deri 6 është ligji, ne mesatarja gjatë vitit kaluar na ka dalë 7.8, që kemi marrë ato, nga këto kemi pas 10 raste, cilat nuk i kanë përmbushur këto kritere dhe sipas licitacionit ato nuk i lejohet hyrja në territorin e Kosovës dhe kthehen mbrapa nga vendi i origjinës. Ne mund të themi që në import dhe duke besuar dhe laboratorët dhe analizat për të cilët janë të akredituar nga institucionet shtetërore, që brenda apo jashtë vendit, ka dalë që kryesisht nafta që importohet është e cilësisë pranueshme sipas parametrave të cilët janë në udhëzimet administrative dhe ligjet që rregullojnë këtë fushë kuadër të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë. Aja që ka duhet të potencoj pak është që bazuar në disa raste tona që kemi pas, po edhe ato ka një mundësi dhe ka informacione që individ të caktuar ose kompanit vogla të caktuara bëjnë një përzierje brenda vendit. Çka do të thotë kjo? Për me qenë më i qartë, në import janë me 10 lloje të karburantëve që janë të lejuar për më importu, por destinacioni ty është i ndryshëm. Nëse falim për dizel, është për përdorim ose benzinës të tjera. Po ka vajra të tjera të cilat ato e kanë për industri të caktuar, të prodhimit ose fabrika ndryshme, po që ekziston një rrezik që ato mund të bëhet një përzierje brenda. Brenda, do të pasi të importohen. Po, pasi të importohen. Për këtë kontrolli i cilësisë derivatave. E keni fjalën për importin e vajrave industriale. Folim se me 10 lloje të vajrave industriale ndryshme, edhe për këtë kërkohet që kjo pjesë e zinxhirit të kontrollit të bëhet që nga importi deri te shitja me pakicë.
Ne kemi pa edhe vendet e BE-s, po edhe vendet tjera, që bën kontrolla edhe përmes pikave të shitjes, po edhe të qytetarët që vlen përmes automjeteve ku i merren mostrat. Nëse evidentohet që ka përdor karburante jo cilësore, do të thotë në automjet i merren mostrat dhe merren dëshkimet. Pikërisht në këtë emision, Ministri i Tregtisë Zotri Bajram Hasani ka paralajmëruar se doganës do t'i merren kompetencat për kontroll të naftës dhe do t'i rikthehen Ministrisë së Tregtisë. Se pritni këtë informat? Ne jemi agjencion i qeverisë, edhe çdo vendim i cili vjen nga qeveria do të thotë ne e zbatojmë, siç kemi zbatuar edhe kur është kërkuar nga ne që të kontrollojmë cilësinë e derivateve në import, qoftë në aspektin ndërmjetëtar apo fizik. Këto vendimet e qeverisë ne vetëm duhet t'i zbatojmë. Nuk kemi diçka më shumë, edhe kjo është çështje që i përket vetëm vendimit të qeverisë. Kur janë bërë analizat të laboratorit në vend, të cilat janë të akredituara në Ministrinë të Tregtisë, si kanë dalë rezultatet nga këto laboratore? Do thotë për mostrat të cilat i keni marrë dhe i keni dërguar për nga kufiri i keni dërguar në këto laboratore? Zakonisht mostrat gjitha të cilat janë marrë dhe sot që merren dalin kuadrat parametra. Do të thotë cilat janë përcaktuar se janë rreth 18 deri 20 parametra që kërkohen, po janë 3-4 që janë kryesore, pika ndezjes, sulfuri, ato që janë pak teknike për mua, po janë ekspertë që merren. Edhe gjithat kanë dalë që i plotësojnë kushtet janë në kufit e limituar që përcaktohen me udhëzimin administrativ. Kur janë dërguar te laboratoret, po pas atyre në super analizat të cilat e keni bërë jashtë vendit, kanë rezultuar të njëjtat me ato sikur të laboratoreve tona? Në 99% rasteve, te ato që kemi dërguar në super analizë kanë rezultuar identike me mostrat të cilat ju merr dhe ose analizat të cilat kanë dalë si rezultat nga laboratoret vendor. Kur jemi tek importet, është një çështje goxha e ndjeshme sa i përket importit të lodrave të fëmijëve. Ka deklarata të ndryshme se shumë lodra përmbajnë elemente të ndryshme të rrezikshme, të cilat mund të shkaktojnë probleme në shëndetin e fëmijëve, por jo vetëm. Si bëhet kontrolli i importit të lodrave? Është një ngjeshmëri me atë që fola më herët lidhe me konformitetin, edhe tek lodrat edhe te produktet tjera, do të thotë nga vendi i origjinës, nga vendet se kemi shumë import dhe nga vendet e BE-s të lodrave, po dhe nga vendet jashtë BE-s, kërkohet certifikata e konformitetit. Do të thotë në secilën procedurë të zhdoganimit, nëse nuk i plotëson me certifikat të konformitetit dhe standarde që kërkohen, do të thotë nuk lejohet procedura e hyrjes dhe zhdoganimit. Në rastet të caktuara, kur kemi dyshime të bazuara, do të thotë edhe pse janë ato, ne njoftojmë në departamentin përkatës, i cili është me ligj veçantë rregullohet brenda Ministrisë të Tregtisë dhe Industrisë, i cili merr veprimet më të tjeshme. Është e vërtetë që si Kosovë kemi pak mungesë kapacitete të laboratorëve përkatës, të cilët bëjnë këto analiza. Ne para 2 vite kemi pas një bashkëpunim me si dogan, me doganën italiane ku kemi dërguar disa mostra, edhe i kemi testuar edhe në laboratorët e tyre, si janë mostra kaq specifike që do të bëhen te çështja lodrave për fëmijë. Edhe si kanë rezultuar? Në atë kohë, folëm para disa viteve, kanë rezultuar një pjesë negative, do të thotë që nuk i kanë plotësuar kushtet për me hyrje në tregun e Kosovës. Pra, ju si dogan vetëm letrat e konformitetit tek importi i lodrave i kontrolloni. Në brendësi e ka përsipër Ministria e Tregtisë. Po. Te procedurat kontrollit doganor fokusohet te procedurat e importit, tranzitit, depo doganor dhe këto ndërsa në brendi është kompetencë e Ministrisë, Inspektoratit të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë. Keni të dhëna për kohën e fundit, për shembull për vitin 2016, sa ka pasur import të lodrave dhe sa a ka pasur ndonjë letër të konformitetit e cila nuk është përputhur me atë çfarë ka importuar? Nuk i kam statistikat sa i përket importit total, do të thotë këto, po nga aspekti dokumentar, do të thotë ajo që është mandatore, që ajo është e obligueshme, do të thotë nuk ka rezultuar ndonjë import i cili nuk e ka pas dokumentacionin konform i cili kërkohet lidhur me konformitetin procedurë doganore. Si është trendi të hyrave këtë vit? Vitin e kaluar ka pasur një tejkalim të parashikimeve për të mbledhur të hyrat nga dogana. Si janë parashikimet për këtë vit dhe si është trendi deri tani? Qeveria e Kosovës për vitin 2018 ka planifikuar që buxheti hyrat nga doganat të jenë 1 miliard e 175 milion euro, që është rreth 6% më shumë se viti paraprak. Marr parasysh edhe politikat fiskale që kanë hyrë fuqi këtë vit, po dhe ndikimin më sas, është një përqindje bukur e lartë, do të 6%, marr parasysh edhe këto që thash lirimet. Muaj janar ka qenë një muaj jashtëzakonisht pozitiv. Është dikon 8% kemi pas hyra më shumë se sa muaj janar i vitit kaluar, po zakonisht muaj janar nuk është një tregues i saktë i trendit për arsye se varet shumë dhe
nga kushtet, nga faktorët e jashtëm, po dhe kushtet atmosferike. Besojmë, fuqishëm, nëse pas gjitha trendave, dhomave historike, që deri në fund nëse gjithçka shkon sipas planit, dogana në fund vitit do të arrijë projekcionin e përcaktuar nga qeveria e Republikës. Edhe me politikat e reja fiskale dhe ndikimet nga mësaja. Po presim na që ndikimi do të jenë bukur të mëdha këtë vit, për arsye se vendimet e qeverisë kanë qenë një stimulim jashtëzakonshëm për prodhues vendor, për arsye se gjithë lanët e para, gjitha burimet e energjisë dhe gjitha produktet tjera të cilat hyjnë në proces të prodhimit janë të liruara nga taksimi i doganës, akcizës, po dhe të TBSH-s. Është e vështirë të përcaktohet ndikimi tash në këtë kohë, po mund të themi që vetëm janar do të thotë ka qenë diku rreth 4 milion euro taksa ndikimi nga këto politika fiskale, plus ka qenë diku mbi 3 milionë diçka dhe ndikimi mësas. Nëse marrëm si muaj, ndikimi financiar ka qenë rreth 8 milion euro nga politikat fiskale. Po jemi të bindur që këto politika kësaj do thotë ka pasur rritje të hyrave krahasuar me vitin 2016. Po thash vitin 2017 janari ka qenë na kujtohet mirë ka qenë një mot shumë i ftoftë i cili ka paralizuar trafikun ndërkombëtar të madh dhe ka ndikuar në tyrat. Po besojmë po kthehen atë kjo që politikat fiskale edhe ndikimi i mësas ka me pas efekte shumë thjeshta në rritjen ekonomike dhe në nivelin e përgjithshëm, çka do të përkthehet me kërkesa për treja për import që nën kupton mund të ketë edhe rritje të hyrave më të mëdha. A do të ketë bashkim të doganës dhe ATK-s këtë vit? Këto janë vendimet të cilat i merr qeveria e Republikës Kosovës dhe Ministria e Financave, ata janë të analizuar këto çështje. Ka qenë planifikuar vitet e kaluara që të bëhet një bashkim, po qeveria tani që është në pushtet do të thotë ende nuk ka marrë një vendim final sa do të vazhdojë me procesin e bashkimit apo do të vazhdojnë dy agjencionet punojnë të pamarrura. Kohëve të fundit në opinion është përhapur shumë çështja e kriptovalutave. Dhe realisht edhe vitin e kaluar ka pasur aksione të doganës të cilat janë zënë shumë kartele grafike, por edhe kompjuter, të cilat dyshohet se kanë qenë të destinuara për të zhvilluar këto kriptovaluta. Keni statistika a ka rënje apo rritje të importit të këtyre karteleve grafike? Ka pas import të tillë, ka pas edhe të pajisjeve të cilat janë duke përdorur. Është një fenomen që është përhap krejt botën, i cili nga aspekti ligjor në Kosovë nuk ka kufizime, sidomos të pajisjeve. Tash janë të merr disa veprime të agjencionit zbatimit të ligjit në Kosovë me qëllim të fikimit sakt të përdoruesve të tyre dhe atyre që le bëjnë me këto, biznese me këto, për arsye të shmangjes statime, nëse kryen bizneset i duhet të deklaroj shtatime. Besojmë shumë shpejt do dalin edhe në terren, po do të kenë informacione të lidhur me veprimet e institucioneve përgjegjëse të cilat janë në luftimin e këtyre dukurive të cilat janë prezente në Kosovë sikur çdo vend tjetër. Prej odave ekonomike, prej bizneseve, po prej shoqërisë në tënësi, po vlerësohet si jashtëzakonisht negative, që në fakt është çështja e kontrabandës, e cila po ndikon që ketë më pak të hyra në buxhet. Sa po luftohet kontrabanda? Cilat janë statistikat, pse nuk po arrihet që të luftohet më shumë kjo dukuri? Po të themi kështu në bazë statistikat të cilat i kemi, po dhe bashkëpunimet me komunitetet, partneritetin që e kemi me komunitetin e biznesit, ne jemi të identifikuar ekonomia formale në Kosovë lidhet sillet rreth 31.7%, bazuar në raportin fundit të BE-s që është në nëntorin vitit kaluar. Kryesisht ajo ekonomi jo e zezë, jo formale vjen nga brendia, do të thotë brenda territorit të vendit. Ne kemi disa sfida të kontrabandës, po mund të themi që kontrabanda në nivel të Kosovës përgjithsisht është më e vogël se çka kanë vitet e kaluara. Kjo fal edhe shtrirës kontrollit doganor që e kemi edhe në pjesën veriore të Mitrovicës, kur atje nuk ishim prezent, ishim në kalimet e hapura dhe hyrje madhra pa kontroll, të cilat kishin ndikim edhe tek shëndeti, kishin ndikim edhe tek hyrat për buxhetin e shtetit, po të dëmtimi konkurrencës lehtëshme që është prezent në Kosovë. Tash prezenca e kontrabandës e cila është në fushën e doganave është kryesisht përmes vijës gjelbër kufitare, që e quajmë në jargonin ton profesional, vijat malore, është një kontrabandë e cila nuk e dëmton në masë biznesin e lehtëshëm dhe konkurrencën, është një kontrabandë që bëhet me mjetet vogla, bëhet kënd, ose me personat që të mund bërë me të një automjet shumë vogël. Do të thotë është kontrabandë ditore, po jo në masë të madhe të cilat mund t'i dëmton. Familjarisht edhe me dhomët e fundit që i kemi. Zotër Berisha, faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit.
Vazhdojmë emisionin me përmbledhjen e ngjarjeve ekonomike të javës që lëm pas. I gjithë projekti për zgjerimin e rrugës së Veternikut do të riprojektohet. Një komision i angazhuar nga Ministri i Infrastrukturës, Pali Lekaj, ka konstatuar se gjithë projekti është i dizajnuar keq. Puna e bërë deri tash mund të shkojë hoq. Megjithatë, Ministria e Infrastrukturës nuk e ka ende të qartë nëse projekti kërkon kosto shtesë. Kanë mjaftuar rreshjet e shiut dhe njëra pjesë e rrugës për Veternik është shembur e pjesa tjetër rrezikohet nga shembja. Madje ende pa përfunduar punimet. Kështu konstatoi komisioni ngritur nga Ministri i Infrastrukturës. Projekti sipas tyre ka pasur shumë angësi. Ta formojmë një komision tjetër, i cili do të vënë prerjen e punimeve, ku kemi mbet, në cilën fazë jemi, do të ridizajnojmë projektin, do t'i marrëm të gjitha masat, mirë po në bashkëpunim prapë me komunën e Prishtinës, nëse ne e kishim presh rritin e kësaj rrugë, kjo ka mujtë me ndodhë me pasojë pasoja me njerëz. Profesori i ndërtimtarisë Naser Kabashi, i angazhuar në këtë komision, tha se projekti duhet të rishikohet. Në parim kemi shumë hallka, duke filluar nga ndoshta mos respektimi i kushteve gjeomekanike të vetë projektit, pastaj me projektin i cili ka qenë i bazuar në gjeomekanik, por ka pas disa ngecje ose shkarje, e më pastaj ajo që ka ndihmu këtë ka qenë edhe terrestrialat. Përgjithësinë për punët e kryera deri më tash, e që po rezultojnë të jenë gabim, zëvendës ministri Kadriu tha se e mbajnë të gjithë nga pak. I pyetur se cila do të jetë kostoja e riprojektimit, Kadriu tha se ende nuk i kanë paralogaritë. Nuk di. Kjo rrëshqitje duhet të hek. Nuk ka alternativë, nuk mujmë mos sani me bo. Duhet të marrëm, të hekum atë dhe, të hekum atë murë të betonit, të gjitha këto, ta riprojektojmë, edhe sipas udhëzimeve të cilat i ka dhënë në raport komisioni, ne do të veprojmë. Projekti që ka filluar në verën e kaluar nuk dihet se kur do të përfundoj. Zgjerimi i rrugës së Veternikut ishte planifikuar të bëhet në 8 korsi, por njëra pjesë e trasesë ka mbetur shumë mbrapa me punime. Orët e Kekut kanë protestuar para objektit të qeverisë, duke kërkuar realizimin e premtimit për ngritje të pagave në mënyrë lineare prej 100 eurosh. Ata kanë paralajmëruar edhe grevë gjithëpërfshirëse, nëse sipas tyre nuk realizohet ky premtim. Po kërkojnë rritje të pagave për 100 euro sipas premtimeve që u kanë bërë kryeministri dhe kryeparlamentari i Kosovës. Shumë punëtorë të korporatës energjetike kanë protestuar para qeverisë, duke kërkuar që premtimi të realizohet, në të kundërtën kanë paralajmëruar se do të hyjnë në grevë. Ne edhe pas kësaj proteste, nëse ky menaxhment i Kekut i papërgjegjshëm nuk reflekton në realizimin e kërkesave tona të drejta, atëherë ne sindikalistët, ne sindikata e re e Kekut, në Këshillin e Përgjithshëm të radhës, do të vendosim që të shkojmë me forma tjera presioni sindikal pa vullnetin tonë. Protestën e ka përkrahur edhe kryetari i Bashkimit të Sindikatave të Pavarura të Kosovës, Avni Hajdini. Po na detyrojnë që me dal edhe jashtë kornizës sindikale. Por sindikatën e keni me veti ka të shkoni. Sindikata bashkë me ju do t'i rrinë kujdestar qeverijës për realizimin e drejtave tona. Sepse pa punëtor nuk ka prodhim, sepse pa ju nuk ka drita, sepse pa ju nuk ka dhe qeveri nuk ka. Nëse ata mendojnë që vetë çka dojnë të bëjnë, do të vinë të punojnë në vendin e juaj. Protesta e punëtorëve të Kekut ka përfunduar e qetë. Komisioni për Zhvillim Ekonomik i Kuvendit ka kërkuar nga Komisioni i Pavarur për Miniera dhe Minerale që të bëjë më shumë në promovimin dhe tërheqjen e investitorëve të huaj me qëllim të zhvillimit ekonomik të Kosovës. Numri i vogël i të interesuarve për minierat e Kosovës ka bërë që Komisioni për Zhvillim Ekonomik të kërkojë nga Komisioni Pavarur për Miniera dhe Minerale që të bëjë më shumë në promovimin dhe tërheqjen e investitorëve të huaj me qëllim të zhvillimit ekonomik të Kosovës. Ne dim se Kosova ka shumë nevojë për investime kapitale, investime të huaja. Është e pamundshme që tërë këtë pasurinë të kësore që e kemi si shtet me kapitalizu, me përkthim zhvillim ekonomik në kapacitetet tona buxhetore. Drejtues të bordit të KPMM-s sqaruan se deri më tash janë lëshuar 7 licenca për shfrytëzim nga 90 kompani që kanë aplikuar për hulumtim.
do të potencu se licencat e treqës deri më tani nuk kanë prodhu efekte pozitive përveç gjendjes sociale apo mbajtjes së punëtorëve në punë dhe kanë shkaktuar vetëm borxhe ndaj shtetit Kosovës, rrjedhimisht edhe ndaj KFM-s. Komisioni për Miniera po përgatitet për prezantimin e Kosovës në Kanada, si dhe në mbajtjen e një konferencë ndërkombëtare gjatë muajit prill në Prishtinë, me qëllim të promovimit të resurseve minerale të Kosovës në përballë. Ambasadori Gjerman në Kosovë, Christian Held, vizitoi Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinarisë. Ai tha se kjo agjenci ka përmirësuar në masë të madhe punën e vet, ndonëse tha se për t'i plotësuar standardet të BE-s duhet ende punë. Shteti Gjerman mbështeti Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinarisë në sigurinë, kontrollin e ushqimeve e mbrojtjen e konsumatorëve. Ambasadori Gjerman në Kosovë vizitoi agjencinë dhe tha se Kosova duhet t'i rrisë standardet e sigurisë në ushqim. Ky bashkëpunim do ta çojë Kosovën në Bashkimin Evropian. Ne jemi shumë krenar për këto arritje. Unë kam shumë besim se Kosova ka bërë progres të jashtëzakonshëm në ngritjen e standardit të sigurisë në ushqim. Dhe kjo tregon çka është më e mirë për Kosovën. Në fushën e sigurisë së ushqimeve, mendoj se është shumë e rëndësishme që stafi të trajnohet në saksoni dhe të shohin nga afër për sigurinë në ushqim. Kemi treg global dhe siguria e ushqimit në Kosovë do të thotë siguri e ushqimit në botë. Industria e ushqimit është zonë shumë e rëndësishme. Ne përballemi me rreziqe të reja dhe ka shumë sëmundje që vijnë nga Ballkani dhe ne duhet ta ruajmë Evropën prej këtyre sëmundjeve. Jemi këtu për ta mbështetur këtë projekt. Ne duam që standardet evropiane të plotësohen. Nëse industria e ushqimit I plotëson kushtet e sigurisë së ushqimit, bota do të jetë e hapur për ju. Kryeshefi ekzekutiv I Agjencisë së Ushqimit tha se me Gjermaninë do të ketë bashkëpunim edhe në të ardhmen. Aktiviteti jonë në të ardhmen në drejtim të ngritjes të kapaciteteve prodhuese, mirë për të sigurisë ushqimore në nivel vendit, që në ta për të ne jemi të gatshëm të eksportojmë produkte të cilat do të jenë edhe në kryesat të Bashkimit Evropian dhe konsumatorët të Bashkimit Evropian. Gjermania është donatori I dytë më I madh që ndihmon Agjencinë e Ushqimit prej pas luftës. Shikues të nderuar, kaq kishim për këtë edicion. Ju faleminderit që na ndoqët. Mirëmbëjtje.